pranderuar miq të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tutje të shoqëroheni me ne, ju rikujtoj edhe njerë që jeni me emisionin e pas mëngjesit në transmitim të drejt për drejt. Do të kalëm tani tek rubrika e radhës që ka të bëjë me të ftuarin për ditën e sotme dhe tema që do të diskutojmë është një temë shumë e bukur. Do të flasim konkretisht për krijimtarinë letrare dhe kemi privilegjin që sot të kemi në ambientet e televizionit Koha, konkretisht në Tetov dhe në emisionin e pas mëngjesit, zotin Hasan Qyçalla, kryetari i lidhjes së krijuesve të Mërgatës. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit për ftesën. Është privilegj që kemi në emision për të diskutuar për temën, domethënë se edhe do ta diskutojmë. Fillimisht përpara se të flasim për krijimtarinë tuaj, do na jepni një letër njoftim të shkurtër në lidhje me biografinë tuaj. Po, quhem Hasan Qyçalla, vinë nga fshati e Bardhë i Madh, i lindur në Gjashtënishën. Jam fëmijë i tretë i prindve të mi, Asimit dhe Shukries, kam të mbaruar shkollën fillore në Vendlindje, të mesmen në Prishtinë, ndërka studimet në Fakultetin e Filologjisë dhe ka letërsi dhe gjuhë Shqipe pashtur në Prishtinë, që nga vitin 93 jetoj dhe veproj me familjen time në Gjermani. Ndërska që me shkrime, gjithmonë e marrë se datë nismëtare, poezinë e parë kur është botuar në revistën e atëhershme Shëndetje, ka qenë një revistë mujore, dhe ka qenë muaji i marsit, di që ka qenë festa nënave, festa 8 marsit, edhe që nga të marsit datim i fillimit krijimtarisë letrare, dhe me thënë nga viti 76. Po, në fakt, do doja më njerë të ndërlidhemi me çështjen e lidhjes së krijuesve të Mërgatës. Si u themelua në fakt kjo lidhje? Lidhja e krijuesve shqiptar në Mërgatë është një asociacion që në gjuhën e saj i përfshin të gjitha asociacionet si motre që veprojnë në botën perëndimore shqiptare. Do të them me këtë që ne si lidhje e shkrimtarëve shqiptar në Gjermani, këtë vit e kemi edhe 10 vjetorin, dhe më thënë një dekadë që ku është formuar. Ndërkaq si ide do të thëja, kjo lindi vetvetiu pikërisht në vigjilje të festës së 100 vjetorit të shpallës pavarësisë Shqipërisë, kur edhe me sekretarin atër ishte në nënkryetarë, se unë isha kryetari lidhjes për Gjermaninë, ndërkaq zoti Tanushi ishte në pozitën e nënkryetarit, e biseduam këtë ide që ja shtruam ministrit atëhershëm të diasporës, pikrisht në festën e 100 vjetore të shpallës pavarësisë Shqipërisë në Gjermani. Dhe aty lindi si ide, natyrisht me ardhjen tonë pastaj gjatë pushimeve verore, ku Mërgata e ka fatën kujtoj që veç pushimeve kemi edhe bëjmë një takim të përbashkët poetik, do të e kështu, që edhe kemi identifiku si promenadë mërgjimtare, arritëm që të ftojmë të gjitha, për të gjithë përfaqësuesit e asociacioneve, do të thënë kryesitë e ngushta, u mbajt takimi i parë në Prishtinë, në hotelin Serios, dhe kështu filloi ajo nisme e parë, u zëdhë këshillin nismëtar, po ta fatin ndoshta edhe besimin e miqve të mi krijuar që jam në kryet këti këshillin nismëtar, mirë po u mor një vendim aty që brenda 3 muajve ky këshill edhe ta thirr kuvendin në Koblenz të Gjermanisë. Fjala ishte gjithmonë dikur në botën perëndimore do të formohet kjo asociacion, pasi veç edhe i takon botës mërgjimtare. Kështu që ka shi edhe pozitës geografike që është në Evropën qendrore, Gjermania, natyrisht edhe kërshi mërgjimtarve që në aty, po edhe është lidhja me vjetër, do tëja e këti spektri lidhja jo në Gjermani, edhe vendosëm që ta mojmë në Koblenz. Natyrisht si sponsore ka qenë edhe mbështetëse, gjithmonë ka qenë Ministria e Diasporës, është Ministrë Makolle që e përshëndes, po ka qenë natyrisht edhe qëndrimi i Ministrisë që nuk do të dyrhyj asnjëherë në politikat e brendshme zgjedhore apo edhe të formave tjera të lidhje sonë. Kështu që këto era të fillet e para me 23-24 nëntor të 2013-ës, më falni, është ftu edhe kuvend i parë të Melos, ka qenë një kuvend punë 2 ditore, vërtet një punë ishte shumë intenzive dhe ma në fund ja dëllëm. Kjo në dhatë do të ja preambulin që aty ku duam edhe bota ishte e vogël të bënë shqiptarët. Po, mirë po tani si ju vjojnë punët, keni shumë aktivitete, shumë agjend të ngjeshur, keni orë letrare, angazhimet të tjera, do veçonit ndonjë nga këto aktivitete? Fillimisht
si thashëm edhe me herët, lidhe shkrimtarve në Gjermani datën gjysh herët. Pra ndaj edhe një pjesë të aktiviteteve që kanë qenë shumë intenzive dhe të nduar në duar të, i kemi bërë tani në lidhin e kryusë shqiptarë mërgat. Dhe me thënë, pavarësia poetike ka tradite që nga shpallja pavarësisë Kosovës, atëre ishte në organizimin e lidhjes për Gjermani, ndërka që nga formimi i lidhjes e kryusë shqiptarë në Gjermani, është nën bikqyrin apo nën protektoratin dhe thajat këti asociacionit ri. Sikur edhe këto takimet promenat mërgimtare dhe këto tradicionale, si dhe takimet të nëntorit, që paralelisht me takimet të nëntorit, vitin e kalum, bje fjalla kem bë një risi edhe kem organizu fillimisht një akademi për kujtimore për Martin Coman, se kujtaj janë disa figurat qendrore të shkencës, startit dhe të letërsis që ka njetu vepru në botën përindimore, si kur edhe Albanolog tjerë që janë marrë me qeshën shqiptare, mirë po institucionet tonë si kur i kanë qitë në harres. Pra ndaj kujtaj që vetë reaktualizimi tyre dhe në të rishë për diqëmëria që i qasëm i këtyre personaliteteve dhe të jazë e kërra ishtë ndikuj edhe ndërgjegjen edhe pjesës elitare që sot janë politikën shqiptare. Në fakt, është privilegje e theksoj edhe njerë që kemi juve personalisht në emision, por mbi gjitha edhe të na jetë zbukuruar studioja kështu, do me thënë, nga veprat e juaja. Do doja me njerë të ndalen pak në veprimtarin tuaj, në krimtarin tuaj letrare. Mund të ne i përshkruani veprat tuaja cilat ju i keni botuar? Po pa tjetër, naturisht që kjo është një opus, po të jemi sinqert, tri vëllimit e para, gati deri te prekja e ëndrrës, janë poezi që janë shuar në botën, do me thënë në moshën rinore, në moshën kur njeri u gjendet shpesher para sfidave, para dashurive, para atyre simpative, para ambienteve të këndshme, të pakëndshme, tjera. Mirë po, kam dashur që arruje originalitetin e vetë qëfare kanë pasë, kështu që nuk kam bënë ndyrhyrje që shumë ta dhe libri por e kam paksu prekja, dhe më falë, duat vdes Shqipë. Pa, qërë do të thotë, përse kjo titull? Vetëm titullin e kam hazu pas e kam marrë, në realitet pas e kam marrë rrugën e mërgimit, se dhja që me siguri jetën dhe ta diktaj ashtu si që duat vetë, kam timonin e jetës e kam duart mija dhe dhe të bëjë Shqipë. Mirë po vdekjat janë gjithë mund të prekshme, janë ndjeshme, base mos të bim në atë pikpytjen e Konicës, kur thëtë ma në fund ndoshta Shqipëria do të ketë 2 metra dhe për varën tim, për eshtrat, për kufomen time. Pra ndaj është një performancë poetike dhe të e që e brendë se cilin kriju si jetën botën mërgimtare. Po, më pas të kjo prekja e ëndrrës më la pak më tepër për shtypja, e qëfar përshkruani të kjo vepër? Tëne, poesia dytë ka qenë robi, për mbledhe dytë ka qenë robi liris, edhe kjo ka metaforë në vetë, ndërka që prekja e ëndrrës identifikohet pikrisht me shpallën e pavarësisë së Kosovës. Të më thënë, është një ngjizje, është një rrezikim, është një prekje e atyre brezave cilët kanë shkuar me mall që ta shohim Kosovën pikërisht në këtë ambient qiellor që e kemi sot, të lirë, të pavarur. Dikur kur ngulfate edhe fjala e lirë, kur ngulfate ndoshta edhe frymimi shqip, atëherë ishte vërtet e katandisur gjendja, ndërka që bëhe një luft, do të thëja, permanente, vetëm të kemë Kosova statutin e barabart në nivelin e ish federatës Jugoslave. E tani me veç arritëm naturisht pas luftës lavdishme e tjera si që dim ato katrahurat në për cilat ka kaluar Kosova, u shpallë dhe shtetë kujte ishte ëndër mbi ëndër dhe ëndër më të bukur më së përjetofsha. Pa, vërejt gjatë bisedës do me thënë se me qëfar mali përmen një Kosovën apo vend lindjen tuaj, por sa janë mërgjimtarët shqiptarë në diaspor të avancuar, do thoja të integruar? Kanë ndryshuar kohrat nga e kaluara? Kohrat kanë ndryshuar, për mos harrojmë se mërgata shqiptare ka kaluar në për shumë sfida. Sfida, por ka qenë sistemimi. Sfida e dytë ka qenë leshmeria me familje, se kujtë që asë një këmë tjetër nuk e ka leshmerin e delet të lidhën me kaqë mi shumë me familje. E treta ka qenë pozitën që farë kemë qenë, gjithë e dim që Kosova dhe në përgjësi shqiptarët nuk ka qenë nivelin apo statutin e barabart me banorët dhe qytetarët tjerë të ishë Jugoslavisë. Kjo naturisht edhe
se nuk thua skoti, dhuna gjithmonë shpejton lindjen e sërës, është, apo është mamia që shpejton lindjen e sërës. Pra ndaj ne u balafaquam fillimisht me strehimin, pastaj natyrisht me integrimin, dhe forma tjera është pjesa tre, do të thëja, që arritëm në atë stand, që ne, edhe ne, të gërshetojmë kulturat, apo të shpalosim kulturën të unë përmes vargjeve, përmes poezisë. Me këtë duhet them që mërgata shqiptare është qërë zakonisht mirë e integrume, mërgata shqiptare është vërtet për e këthy i moshën, që meriton të këtë vetë troje tona, mërgata shqiptare është pikrisht ajo që po tregon kulturën e vetë, sidomos në fushën e artit dhe të sportit. E rrjedhë pikrisht me këto dyja, ndoshta si avlin një shamull sa për të ilustru këtë që them, se me siguri keni qenë edhe ju në rrjedha tani në kampionatin evropian, kur francezët na shkruajnë me të madhe se cilja gazetë franceze, shqiptarë jeni të mirë së ardhur. Atë duhet ta dim që 80% ishim gjithë mërgjimtarë në stadiumet, edhe ku po ta fotin që me dhe vetë pjesë asaj, mirë po ishte kënaqësi të ishim së bashku të valzojmë, të anojmë si sportist, shpesher edhe me revolt emocionesh, po revolt e kulturës, dhe me thënë reflektimi kulturës, jo edhe ato tulta e tjera e tjera, pra ndaj ishte interesant që edhe policë gjerman vetë, më falë, francesë, filluan të bëjnë disa incizime me ato valët tona tradicionale, me daullë tjera tjera, pastaj edhe mbi zëtrimi i ngjyrës kuqeze që reflektojnë çdo skut. Kjo kujtoj që është një ndër pasqyrimet më të mira, po më theksuar që duhet vlej edhe si shembull, ndoshta. Po, se edhe tifozeria shqiptare, domethënë, ka vërtet ka pasur një sillje shumë dinjitoze gjatë kampionatit evropian. Duhet edhe të merret si model. Në fakt, do doja sërish të ndalem tek çështja e lidhjes krijuesve tuaj në Vërgat. Ekziston një ndonjë kusht apo kriter që duhet të plotësojë ndonjë krijues për të qenë anëtar në lidhjen tuaj? Tani në e thash edhe më herët që fundamenti i lidhjes sonë është janë lidhje që veprojnë sot në botën përëndimore. Ndërkaq nuk përjashtojmë se fundja lidhja krijuese shqiptare nuk ka ose nuk zbaton politika përjashtuese, përkundrazi afruese, identifikuese, e ato janë vetëm vlerat e artit, qoftë artit pamor, artit dramatik, pastaj edhe zhonreve të letërsisë, si zdihet prozës, poezisë e tjera. Natyrisht si kriterë ose parakushte kem marrë si vendim që të këtë spoku 2-3 botime, vlerësohet nga një komision e veçantë, edhe natyrisht është një antarësi bazë, cila është zbatushme dhe kapshme për që të mërkimtarë, pëse jo dhe për të. Po, është numri i madh i krijuesve që marrin pjesë në? Sot kemi diku 120 krijues aktiv, për shoqata është 200 euro pagesa vjetore, antarësia, dhe më thënë shoqatat si motra nga gjithat vendet, gjitha vit paguin ka 200 euro në fondin e lidhjes krijuesve shqiptarë Mërgat, ndërka që për individ është 50 euro. Dhe me thënë atë në të shtete ku nuk ka shoqata, për mos për mbyllur derën edhe atyre krijuesve që kanë dëshirë se ne gjithë e dim, kem qenë një model i individualizmi që kem prek edhe ratë qëllore, po të ne si grupim si tim, kemë pas qalime apo jo i masht këndshëm do të ja. Pra ndaj për më stilën o në shës një dhe për me fitu të manat modalitetin që synojmë të kemi se ne mund të funksionojmë edhe si bashkësi edhe të jemi një farë mënyre ajo formule emblematike edhe asociacioneve tjera, gjë që edhe me pastaj u formuan unioni bizneseve, shumë e shumë unione tjera, pastaj ka unioni lidhjes juristëve shqiptare, dhe me thënë, ne kem qenë ata të parë që kem trasu edhe kem hopë shtiqet edhe për tjertë, pasë së thuët skote se orti prin politikës. Sigurisht, pa. Antologia për nënën Teres, është një botimi juaj tani më shpejt që keni botuar. Mund të na flisni pak në këtë drejtim? Tani antologia është si ide, dhe të ja, që ka dalë prej se në gjithë në ti mos e identifikome me figurën e nënë Teresës, saj përket mirësisë dhe humanitetit, se një njëri që të tanë jetën e vetë bje fjalla të mishërojt me të smurën, me të varfrin, ajo është diçka e shajtë.
edhe keni jemi popull me fat që vërtet e kemi në Terezën si portret identifikues në botën mërgjimtare, se ajo fundja nuk na tregoj vetëm neve, po i tregoj edhe botës si lash rruga humanismet. Edhe pas gjithë atyre shpërblimeve, ne gjithë dim që pati fatin të prekë dhe të marrë dhe qmimi Nobel, më pas taj u bëllum të rimi i saj, e së fundi edhe shëntërimi i saj. Ta ne ta kemi një nënë shëntërume, si që është nënë Tereza, për neve ishte një knaqësi. Edhe pse, thështë, kura jo gjithat mund dhe sakrifice dhe ta një jetën e vetë, u afale atyre që sot, se them, vështrohen nga një këndvështrim jo i këndshëm i popullates, ajo u mishrua me ta, pse dhe ne mos japim atë qëfar ofrojm, qëfar mundim ne përveç artit. Pra ndaj lindi si ide mes me edhe Fran Tanushit dhe e shpallën për mes mediumeve tona, si të mos për mes tani faqeve vizuele që janë përdeshme, edhe kem arrit, kem bo përpjekje, e këfërmu një këshilë redaktus dhe tëja, që më sfutin vetëm vargje, kështu deklarative dhe tëja, po fundja dhe të këtë ardhë, se synime tona në të ardhë me njënë, që kjoj antologjit botohet në gjitha shtetet ku janë shoqatat në gjuhët vendore, se për shumë në Skandinavi, në Suedi, në gjuhën suedese, në Itali, italisht, në Greqi, greqisht e tjera, pra ne kemë po. Tjetra veçantë është që i kemë zjetërë 87 poezi, 87 kryus, që identifikohet me jetën e nënë Terezës, me jetën toksoret nënë Terezës. Dhe më thënë edhe, soja kemë arrit, ajo taneve që ka marrë rukën në shtypit, është në shtyp, shpesoj që shpetit dhe dalë nga shtypit dhe rukë të para, për promovimit të para, i kemë shkup të tovë, ku ishte dhe vendlinja nënë Terezës. Pa, ndërkaj të mos arëm të lasin pak për çmimet që ju keni rëmbyrë gjatë gjithë karierës tuaj artistike, dhe thoja. Cile janë çmimet, disa mund të nga përmendin nga të çmimet? Të ne, vërtet gjithë kjo rrugë, dhe thoja, me që dhe e shifën e që jam i thinjur për krisht me artin, ka pas edhe momente natërështë që jashtë të kënështë emocionuës, asë kur shpallesh ose kur të mersh një shpërblim apo një dekorata, ajo është më tepër se është se vlerësohet djerë diku. Mirë, po këtu dhe të ndalësha ndoshtë atë dy qmime që mu më ka ndonë mbresa. E para është qmimi i parë që kam fitu në komunën e Malisheves, ditën e qlirimit të Malisheves, edhe po të afatin në një orë letrare të njohë një kryus, ishte qënë klasën e 5, që ashtë duket aty diku, që ka lindë pas i ka vdikë papaj. Edhe e mërë një, e ka shku poezi vjersha që e kushton gjithmonë babajt. A ishte në atë pozitë. Edhe, po them sinqeresht, jo që emocionova, po kisha dëshirë që ajo shume, se pak peshqen shume që i ofrohet ose vlerësohet poezia, për rëndësishme është që doja ato që shkojnë në një tek një individ apo institucion që sot e kudo e vlerëson artin edhe i gjendet. Pra ndaj është shumë interesant që pas shumë falenderimeve a i qunit, të një është rrëqëm, është dikun studion Gjermanika morë vesh, edhe më falenderën në gjitha. Këto raste edhe qmimi më mërëndësi është qmimi kur vlerësën vetë komuna jote, vend dytë, vend lindja jote, që është fushë Kosova, po thëmë sinqeresht me një kriterium shumë të veçantë këtë vetë, ku mënda dhe qmimi parë në mallë poetikë të fushë Kosovës. Jo, përgëzëm për tjitha qmimet dhe për punën tuaj të palodhshme. Cili do t'ishte apeli apo porosia drejtuar të gjithë artë dashësve, do thoja, të gjithë kryuesve të rimbi gjitha? Si që kryus të ri duhet në mbështetër, se është të vërtit që kërkot një mbështetje. Mirë, po më sarojmë se artë është dhënë ti, që është po e të është fjallë e madhe. Unë lezoj sot në përfaqet mediatike, shpesher, unë jam poet, unë jam shkrimtar, unë jam këte, unë jam këte. Tani, mos t'i glorifikojmë personalitetet të vetë vetës, se artë është
mjeshtria më e rëndë që mund të bile ne gjithë e dim që poezia është mbretëreshja e letërsisë. Asim Shkreli thot një varg, thot mos u bëj poet nëse s'vdes, nëse cilin varg, nëse s'vdes për se cilin fjallë. Sigurisht, pa. Është vështirë, po sa do këdo duhet të lexojnë shumë, duhet të lexojnë shumë. Poezia është, thash, dhunti edhe mjeshtri. Nëse këto arrin të gërshetohen në mënyrën më të mirë të mrekullueshme, atëherë del art. Se një miku im shpesh herë thotë se cili varg është poezi, po se cila poezi nuk është art. Vigjita, po, shumë e vërtet. Zotë Qyçalla, ishte shumë knatësi e madhe që ju kishim sot në emision, ju falenderojmë shumë që keni ndarë nga koha juaj për të qenë pjesë emisionit tonë dhe për të na rrëfyer biografinë tuaj dhe veprimtarinë. Gjithashtu mos harojmë të falenderojmë edhe mikeshën time Arlinda Baftiu që ju ka shoqëruar sot. Faleminderit edhe njëherë, ishte knatësi. Faleminderit për juve, stafit tuaj dhe gjithë shikuesit e Koha Vision, televizionit Koha, kudo që janë. Faleminderit, ju faleminderit shumë edhe një. Knatësi për mua, faleminderit. Planderuar ka qenë kjo rubrika me të ftuarin për ditën e sotme. Edhe njëre të kësoj ishte një temë mjaft e bukur për të diskutuar, përka që vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me pas mëngjesit.